Jetesa në qytetet e mëdha ka dhe kosto shëndetësore, 5 në 100 persona në Shqipëri vuajnë nga astma. Mjekët japin alarmin për shtimin e shpejt të pacientëve me këtë sëmundje, kryesisht të fëmijëve të vegjël. Në dekadën e fundit është shtuar me 50% numri personave që vuajnë nga problemet serioze të frymarrjes. Mjekja Azadet Gjata shpreh se shkaktarët e astmës janë të shumtë dhe nëse nuk tregohen të kujdesshëm, astmatikët mund të kalojnë në një ver me probleme. Në ndikimin e temperaturave të larta dhe rrezatimit diellor, rritet sasia e ndotësve dhe i komponenteve në ajër të tyre, të cilët ndikojnë direkt në shpërthimin e krizave dhe rëndimin e astmës. Shkaktarët janë të shumtë, sepse kemi formën alergjike të astmës, që mund të jetë nga shkaktarët e ndryshimit të stinës, polenet apo plurat në shtëpi, por kemi edhe formën e astmës bronkiale që mund të vijë si pasojë e infeksioneve të shpeshta të rrugëve të sipërme të frymarrjes apo dhe të poshme të frymarrjes, që në bazë kanë dhe një terren trashëgimie. Mendoj që kohët e fundit është shtuar, sidomos tek fëmijët, sepse me sa duket ndikojnë dhe faktorët e ndotjes së ambientit, ndotjes së mjedisit, që në një farë mënyre favorizojnë format astmatike tek fëmijët, ashtu si edhe tek të rriturit. Nuk është një sëmundje që mund të them një sëmundje e mirëfillt e shërueshme, është një sëmundje kronike, ka periudhat e veta të remisionit dhe periudhat e veta të acarimit, të riakutizimit të sëmundjes. Nuk është një sëmundje që do një trajtim kronik të vazhdueshëm, ka trajtim me periudha të caktuara, sidomos tek fëmijët, dhe në përgjithësi trajtimet bazë në këto raste janë antialergjikët në bazë dhe kortizonikët. Astma është një sëmundje që nuk shërohet, por mbahet nën kontroll përmes medikamenteve dhe vaksinës që aplikohet sipas rekomandimit të mjekut. Për këtë rekomandohet të tregohet kujdes në ekspozimin në mëngjes kur ajri është shumë i lagësht apo në ditët me shi. Duhet të shmangen ambientet e mbipopulluar apo me tym duhani, pasi ky i fundit ta acaron sëmundjen. Edhe në botë astma konsiderohet një sëmundje që prek mbi 12% të popullatës.